Ky serial mundësohet nga Bashka like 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 Qashtu është motra jem, qashtu është. Po, po, këta shelit s'ishin kërka, kërka s'ishin. Po, e kanë, e kanë një qikë, hastallak. E verdhë, e verdhë, e verdhë, e verdhë, e verdhë, e verdhë. E verdhë, e verdhë. Po, pe ushqeshin me, me pirovin të telinës. Po, po. Po, këtu është, këtu është se s'po du më mni këta, këtu është. Po, Merita, e, jetën me burrë, grue lëshume. Grue lëshume, hala jetën me burrë. Merre me men. Po. Ha, o. Po, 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 shka me ba, shka me ba, estrada ishin të pinë në kry ishin. Ty të kur s'kom po, këtë gishtin ofër gishtit madh, e ki ma të madh se gishtin e madh. Dy gishtat mëdha i ki. Tu ngjit kodra, djalë jem, tu ngjit kodra. Qysh? Bihaqi me Gjanarin? Ani se del ose i merr Antoni ose unë i motër se unë edhe s'pe di sherin mirë. Po. As anglistja s'pe di sherin mirë. Hajt motra jem, hajt, hajt, hajt. A thua më ka ni more? Krejt Tevide, komplet, krejt, çka tho? Edhe nuk e di bre pse dush me fol për neve, a? Për çka? Se unë e pe flas të vërtetën, vetëm të vërtetën. Jo, qikjo Sabi është anemike. Toçka. Unë nuk di, unë seriozisht më nuk po di me këtë gru në çfarë gjuhe more me fol. Oj ti gru, mami se je tu më lëndu, je tu më lëndu, çika jem nuk është anemike, ja kom bo analizat, krejt mirë i kanë dalë. Çika jem është e bardhë, është bjonde, shtin në kry. Qysh më i kur e bardhë, kur u po e bardhë. Në në familje tonë, kur s'kena pas një fmi të bardhë. Kje, babën s'e ka të bardhë, nënën nuk e ka bjonde, ka dëllë. Unë jam e bardhë, a babën e ka bjond. A çka je tu dasht me thonë me këtë muhabet Tevide se nuk jam tu të kuptu. Jo, kurgjo s'po du me thonë, veç po du me nxjerr çështje të reja. Po teze, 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 teze. Unë kur jam kon i vogël, jam kon shumë i bardhë, si voe. Ti veç e mshel gojën, se gojën tash ty të hinë mrena në lukë që më nëtëj. Ti këqyre vetën je i kuq krejt. Qiky Sabi, o ndrru në spital, o qiky s'a baba i saj. Çka je moj tu fol? Çka je moj tu fol? Ai ty më që Kurri krejt, ty më krejt. Sabër, sabër. Sabër haxhi, ai nite more ça po më thot, ai nite ça Po, po, sabër evlat, mos u merrte me budallën. Vetëm pak. Tevide. Të hëngë qa shpirt. Hera e parë e fundit që përdorish kjo llafe pis këta në shpejën tonë. A more vesh, mora thoj. Mora vesh. Basta! Egërsim bre, njeri i egër. S'o met as me fol këtë shpi as kurgja. Mitat e nanës jam hak nana leçkët. Këqyre çka racë e pastër dardane. Ku jeni more tu e qu pulën, allo? Ka mërë pulë kë? Kënoso. Alla, jena fliq kesi familje. Lene more se gjyna, ej. Kë ka nana, qysh gjyna? Qysh jeni me nanën? Mirë. A pe shkoni në shkollë? Ja, kena lanë se larg. E keni lanë mirë, a keni ba, hajde me lanë. A pe largoni qatë qenë sharit pi sallonit? Po ju lutna. Jo, e kena morë me pre. Kanë me pre? Knusin me orez, ta them valla. Krijesën e gjallë me pre, a? Gjynah. Wow, pse shka thojnë me pre krijesën e gjallë, shka thojnë? Qyre ça po thom Tevide, që kjo krijesë, mu pre qëtu shanca s'ka, të paktën banesë jo. Jo, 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 kur, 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 hiç. Krejt në rregull me nënën shkëna, pe në lift ka vend boll. Tevide, mos na bo skena se ftyre na more. Hmm. N'dash me pre, shko pre në Godanc. O, unë e kom marrë këtë knëzë veç hatri, hatri që ti sa bijes që të, që të që si në ka ushqemi mirë. S'ke nevoj ti hatri fëmis tem me morë knusa në qofë se gjynah krijesa e gjallë, gjynah qyre që kini lidhë mas pari, shkoni more shlone. O, çfarë nëne katile. Unë s'ke shaka. Unë e prej, Qe? unë e prej, Unë edhe mam e di një metodë shumë të mirë edhe nuk e heton, është shumë, shumë humane si metodë, ja nxen gjelit atje komt, ja nxen me, me derë, edhe i jep me pira saj, trullovët, edhe tani ndash ja merr kaçikin, ja shku, qe, A je moj normal, mos e maltreto se gjynah! Shëj, shëj, shëj. Ti nuk je moj normal, ti grue Nuk smut. bën me pre, apo merr vesh? Qyre moj qysh e ka Ska nuk s'ban bën? me pre? Nuk bën. Kan. Gjelin. Ua, gjelin, pikurit me gjelin, pikurit gjelin ti. Ky knës është, a di pse është knës? Se kënen. Kush kënen me nanën? Merita. Edhe Merita më njët ato të veten. Më shërdhefshti mu. Më shërdhefshti mu, ti mu më shërdhefsh. Hajde me nanën, merre një thikën edhe ta dërmojmë. A je mo ti normal, çfarë dërmojmë ti gjere krijesën e gjallë? Keni me shakene! Ej, ej, veç pak! Qysh më po do mi shti fëmija me po kësi skena, pak të lejt fëmija mrena! Që, që budolla, që budolla! Farë skene moj? Qysh more çfarë skene? Oj zemër, po jeni të vegjël, jeni të vegjël me po tu pre krijesa kështu gjynah gjeli, pse me pre? Unë i kum një mu mër mi gjest me pre kënq. Gjuj, shëk! A po kesh edhe ky. Këta janë, këta janë fëmijët katunit, nuk janë fëmijët sherit që tu të pjandra ftyne. Hajde me nanën, hajde, hajde. Kena ngrit flamurin për mi shpije. Me në se jena zotnije. A mam, mam, a e pe, qysh të kqyrke gjeli para se me dalë. Zoj, zoj, shpëtoma qafën, të lutem, kam, kam, kam. Mam, po shkoj se e kam një, një, një mision të pamundur, po, e kena një, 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 një hekje të çmimeve për gjysë. O, bab! O, Haxhi, o, Haxhi, del bre, del bre nali, del bre nali se gjynah që që po dojnë me i bo. Ja, Haxhia mo, nuk ka as forcë të fole, as e ka një jetë mo të fole, Haxhia. Ene nuk kam gjithë boj Haxhia, haj kallzom gjithë boj Haxhia. Me nal, mos me pre krijesën e gjallë dhe ai ka shpirt. Me ndal, mos me pre krijesën e gjallë, ene ai paska shpirta. A, ju bani probleme në mapa, o, Haxhi, dil me krye që këtë punë, sa se që këtë punë. Jo, ju e ngacmoni, e terrorizoni, e në ajo, perina, tash ju u bon, 300 probleme tjera u bon. Qe? Kini be thikë tjetër se shkjo shumë e të pet. Dil jashtë. Dil jashtë se po ti shkel, ma po ti. Shu. Po dëni bele. A, bele po dëni, okej. Okej. Ja mor, vallahi, ja mor. O, gjyky, gjyky, gjyky. Qele derën o njeri poshtër, qele se pasha fmit e thej. Po jo i tete, mo, ashtu s'ta qelë kurrë, jo me asë fjallë i tete, i, li, li, ekspertin. Mam, qite gjelin jashtë, Se po du mi thonë diçka. Ah. Qysh? Çka? Kishte dhe veç sa me qitë jashtë. Po qysh, po të mi thotë diçka gjelit e tete. Sa me qitë jashtë ai tete? Po te po menon që 900 vjeçar jam ashtruat në kitë sena. Pa qa mi thonë tash tete na e na orë që tu tash diçka po duhet. Rizat, zot largau. Zoj, nga mishka po të tham, pasha kryt e pihasit të xhanarit. Çele derën se shkoj e marr viçin 500 kila me vend ta shti n'korridor edhe e prej. E merr, e merr, po edhe unë po ta thras policin. Ani ngë njeri keq, që pe bëjmë një marrëveshje. Qitma gjelin, unë e dal e prej, e prej te fontana. Jo. Na la unë, majmuni. Kuj pi thu more majmun ti? Plakës. Po, a di qa e kom plakën unë? Gajle madhe. Gajle madhe? Po, a di që lëmë ju bëj të dyve që tash, të para, para tetës. Hajde. Hajde provoje. S'ke pes me nanën! Qka s'ke pes me nanën? O, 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 o! Hello, qita, hello! Qini! Qini sa bit që janë rritë në katun që shmarë zojnë shërlien në mësh. Oj, tete. Jam hap nana. Neve nana na ka shti murrej me asë që na të shaurit. Po normal. Që na shuj shumë të fort, shumë të fort, tete, unë s'kop na më ani mu ti, ti ishe, që ky është shumë i fort, tete, e kish një farë, e kish se ta, ha? Ai, e që si kop, o, Ne mamu, ne mamu, ne Jo, oj, tete, mo, tete, mo, tete, Së një zjarë me nanën befasi, kërkosh një vej, së kolat e nanës. Kuaj, s'ka kënu se keni me Se ky, do ka të kënu më Sabër me! Njeri pa më shefëm. O, sabër maj kuvan! Ama nuk është normale. O, sabër, a dish mi të dalësh? Knusën keni me kthy, se djali pe lyp knusën edhe pik, do qka. Ku është knusi? E kom shel në dhomë teme. Qëre? Dhomë? Po. Moj mos po bonaj vo. Ah, hello, qika, hello. Qepe vacica e stradës vetë sa tha knusi banë vë, merë me men. E, bjere qatë të ka. Orno. Bjere, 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 unë që Ma telefonin? Unë që ataj? A ka mundësaj se taj mu ma ke nxonë jetën, a ka mundësaj të mu të, të ma bësh një punë sot? Ta marrësh knusin, t'ja apësh djalit, me, unë ta porosetin një taksi, djalit ta marrë knusin e ta çojnë katont. Një është ka të. Unë me dol me knës, me hin taksi me gru martu ma, korr. O, bire katunar. A din qka, e qesim votim, në votim e qesim, kush është për me pre knusin? Qe? Qa i të bo? Qa i të bo ti me këtë dorë? Po thash be ta mish. Ta mish? E me preja? Po shtaj pa e preja, s'ki si ta hash be zemër. A, a di shtaj dhe një mënyrë si mund ta ham pa e preja? Ose e di që mund të bëjmë? Mund t'ja shtajmë atë pipin, tap, e ne ta pajmë. Qysh bre, mi ja shti pipin uh, gjelit? Po be si, si ato sokat me pip, e kisha llafin dhe me kështu. Ama shaka dojsha ta bëj si fare kështu. Hmm. Haxhi baba? E jo, unë i kum laj dorët pitaj. Po a? Mati. Do me thonë, pes jemi për me pre knusin, Haxhia, baba i kejt haxhive, po abstenon, tri jeni kundër, ama sakicë. Pakica, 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 gjallë po ju sini tokë bukës. Ua! Mish mëre mish i bardhë, ka që knaqësh. Na nuk jemi mishngrënës pik. Wow! Hajde, Afrim. Kena pranu një thirrje për dhunë familje. Unë e të kom thirrë, Afrim. Ku është problemi? A gjanë tonë qysh je? A je mirë? Baceneq? Mirë? Liz? Ku je moj? Afrim. Merit? Tu bofsha kurban ty, ha? Ku është problemi, fol? Kjo lopa, po don me pre. Ka dal, ka dal. Se s'mund me shkrujt shpejt. Lopa... Po... Don... Me... Pre. Po? Po don me pre gjelin. Gjeli ke knusi, apo? Po, Afrim. Po. Knusi ke. Po don me pre dhe qaq. Këtë knusën. A keni të afërt najsen a? Mos më shko bre nerva, Afrim. Këta po dojnë me pre Gjelin n'banesë, qaq? Mhm, mhm, mhm. A muj me pa Gjelin une? Qa po të vyrë more Gjelit, që i I dohet, qa keni? Mos dhe se lë të njëftim Gjelit. Nuk je normal, Afrim, o zotim. Në Kosovë e në shteti nuk ishte normal. He. Veç po du me fol me të? Qa po donë more me fol me Gjelin? Ky këtë një mes ko ka normal. Me fol me Gjelin. Daç, masi po ki qef me fol me Gjelin, Afrim, çu n'darkë. Çu nashta edhe keni naj send t'përbashkët. Ja, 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 nuk mu se jam detyrë, jo. Veç kisha pas qef me fol me të. Në dhomë teme është. Pranim, kthena shpejt. Mm, ku po shkon, mëre? Moj mos po na maltreton, këna e ka knusin. Po i tetë, këta rrinë gjithë, gjithë ditën e gotë me radar në dorë. S'ka me kanë me bo llaf, po tutna. Bo, bre, mo mos më shkon nerva, bo. Ky Gjeli, a për një me gjel është, a? Po de, shka ka? Shka menove ti? Kë shënaj Gjeladin e Gjeli e thirë një shkurt. E, kush po donë me prej, folni? Une. Une. Do me thonë, në raport pe shkruj kështu. Kemi pranuar thirrje në orën 13.43 për një rast të dyshuar si dhunë në familje. Efektivi, në këtë rast unë, po kuptohet, ka arritur në vendin e ngjarjes në orën 14:12, ku ka ekzaminuar rastin. Është parë viktima, Knusi në këtë rast, edhe sulmuesin në tentativë, U... Qysh e pat emrin ky majmun i vogël, bre? Gjanar, edhe mos i thëj majmun, se ku të qosh sabah nuk dhez Shkoda pi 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 sehire. Shkoda prej sehireve. Afrim, Afrim zemra e kojshikës, dëgjon. Ti e din që unë e ty të kom shëtit kur je kon i vogël nëpër mahallë, e din që je kon ti i bukur, bukurosh, e. Ngam tash, ti si polic, a është në rregull që kjo punë, do me thonë, Gjelin me marë, krijesën e gjallë me pre në banesë kolektive, ose ose në lift, ose në korridor të banesës. Qyre, kjo punë mvaret krejt pej Knusit. Janë do knojsi. Ata si nxen ven i ven. E qata është mirë me ja nxonë komt me derë edhe veç ja prejnë kryt. Ha, ha, jo thajsha. Qe ka tha djali? A qe njeri që i din senet, bravo ba gjantën. A e pe dje Osasunën? Po bre, luje fort, ha? Po be, po nuk e shtini se nuk e shtini Martinezin. Martinezi i lëndum është. Ja, ja, jo, agjanta, jo, ajo loje kur diske. E lujtë unë po se nxuna. O, ti, a, a, a di çka, kthehem në temë, ma mirë. E, po, çka po ta e bune? Kon me arrestu? Bishën! Ah, hajde. Hajde. E, çoje more burrin tem? O, bishën thash! A cili ke bisha? Çka të ani farë ere, bre? O, jam ti kavardis dhe speca me orez me kaçika mi bon kismet. A di që që ja bojmë? Knusën pe eliminojmë. Eliminojmë. Po, hajtë farë të eliminojmë të me gujtë, me normal, jo, o si djallë. E shka mi bati? Gjelin du të me qu te naj profesionist. Jo po, mbas pare pe të çojmë në filharmoni të Kosovës. Veç pak, mos më pengo. Gjelin duhet me qu te naj profesionist që ka mjete dhe teknika të posaçme për këtë punë. Po, gjelin duhet të me... E veç a e krytë dhe qaq. O, mos më përmend mo që si fjalë, a more vesh? A di çka tek e fundit unë jam artiste dhe më takon me fol në emër të kafshëve. Po ti je artiste ti që je artiste ti veç kqyre vetin. Mos m'ja rrit rrogën vetit se që 20 vjet kënë kongë për dekën. 700 euro ki rrogën a sa ki katastrofë e zotit. Shurdha. Kur s'kisha mujt me qasje rrugë, a? O, o, baba i Haxhis, a je unt? A je unt? Dek, unë jam. Ti? Shumë. Ti a je Edhe unë jam unt, Gjelin e çoj te Selveri, Selveri është ekspert i çështjes edhe maraton. Jo, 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 ideja jeme është larg ma e mirë se jotja. Po porositim sushi online, a di sa të mira. Që mu helmu na kejt shpija, mu helmu, pi sushit mutit, peshk, peshk i gjallë, peshk pa shije, peshk t'ja Japonisë. Pak ma herët, ja lash që të qikës tem çokolladat e Ylkerit. Kush është ja hongër fëmis çokolladat? Në mos të shërdha sham. O njëri të rosh, ti, a? Veç e msheli. Qaq, hajde me nanën. Jo, jo, kjo s'len as me fol. Hajde. Sot. O, zot. Qe, qe. Haj. Gjeli shkret. Pse more me pre gjynah? Gjeli i shkret, po thika është e mret. Qika, qika jam e gjyshit, që tash kena me ple gjelin, kena me ple gjelin edhe kena m'ja marr kaçikin, kena m'ja hongër, e ka cum mirë, qa e ka me oriz, uuu. O bab, qysh more ma traumatizon fëmin? A je normal që i thu kësi sene? Oj, qika jam, kjo ta shkon e lyp gjelin me lujt me ta, e lyp shokun, ku a shoku, shoku pa kaçik, traumatizohet edhe ma shumë. S'mujta! Nuk mujta më qërken sy! O, sa mirë! Qërken sy, se herë të dhe ke me thonë që ka më më gjithë! U preka! Bravo, të vite, bravo! Bravo, bravo, bravo! Duhesh me pre. Qash, po qash. Hajde, Ulu se e shqetësu, Ulu! O, ko me ta bu follow në Instagram për këtë vide. Faleminderit, shumë më preka! Trës Se që jam bo sherlika, ku me ditë? E prejta. E prejti. Shkoj puna time. Edhe në më hekja penglat. Gjelin duhet me çu te naj profesionist. Jo po, mbas pare pe të çojmë në Filharmoni të Kosovës. Veç pak, mos më pengo. Gjelin duhet me çu te naj profesionist që ka mjete dhe teknika të posaçme për këtë punë. Po, gjelin duhet me... Hajde. E prejta. E prejti. Shkoj. Shkoj puna time. Hajde në më hekja pul. Plupa. Plupa. Qysh e thu. Ky serial mundësohet nga.